Tashmë që është gati në përfundim, mbjellja e kulturës së patates në fushën e Maliqit është vënë re një rritje interesit të fermerëve për rritjen e sipërfaqeve të mbjella me patate. Një gjë e tillë është bërë ditur nga drejtori i bujqësisë në bashkinë e Maliqit Arben Dulelari, sipas të cilit nëse një vit më parë janë mbjell rreth 860 hektar me patate, këtë vit fermerët kanë mbjell një sipërfaqe prej 900 hektarësh. Kjo edhe për shkak të çmimit të kënaqshëm të shitjes së patates një vit më parë. Nga ana tjetër, synimi i fermerëve është edhe rritja e rendimentit për njësinë sipërfaqes. Vitin e kaluar ishin rreth 860 hektar të mbjella. Si vjet ka një rritje të lehtë, ka vajtur rreth 900 hektar të kultivuar me këtë kulturë. Pothuajse ka përfunduar mbjellja e kësaj kulture në zonën fushore. Mund të ketë ndonjë sipërfaqe sporadike që ka mbetur pa mbjell. Fermerët potencial që janë që zënë peshën kryesore në kultivimin e kësaj kulture që kanë sipërfaqe të konsiderueshme që kanë marrë dhe sipërfaqe me qira, kanë shtuar interesimin nga vitin vit, sepse edhe për vetë faktin që gjatë vitit kaluar shitja e kësaj e prodhimit patates ka qenë një çmim të kënaqshëm. Dhe fermerët potencial që merren me kultivimin e kësaj kulture kanë siguruar të gjithë makinerinë e nevojshme që është edhe në bashkohore. Dhe nga viti në vit kanë rritur interesimin, shtojnë sipërfaqet duke marrë toka bujqësore me qira. Synojnë dhe nga viti në vit rritja e rendimentit për njësinë e sipërfaqes dhe për çdo kulturë bujqësore kjo është interesi i fermerëve duhet të rritin rendimentin për njësinë e sipërfaqes. Mbjellja e patates është duke vjuar tashmë vetëm nga një pjesë e fermerëve, të cilët kanë edhe sipërfaqe më të vogla toke.